Hello, hello! Ju uroj një mbrëmje të këndshme. Kjo video shkon për të gjithë bizneset, të cilët duan të jenë pjesë e panairit virtual në edicionin e tretë që zhvillohet nesër në datën 5 qershor. Në këtë edicion do të jenë rreth 34 biznese, të cilat do të kenë mundësi të prezantojnë veten e tyre, shërbimet që ato ofrojnë dhe të krijojnë bashkëpunime me bizneset e tjera që do të jenë prezent. Por, panairi virtual nuk mbaron nesër, sepse të gjitha bizneset që do të jenë pjesë e këtij paneli virtual do të kenë mundësinë të jenë pjesë në grupin e WhatsApp-it, ku janë edhe bizneset e edicionit të parë dhe të dytë, dhe në të ardhmen do shtohen dhe të gjitha bizneset që do hyjnë në edicione të tjera, sepse është duke u krijuar një grup biznesesh, po themi, të cilët ndërveprojnë me njëri tjetrin. Kështu që nëse ke një biznes edhe je duke më ndjekur në rrjetet sociale apo në story në WhatsApp, whatever, mund të më kontaktoni për të qenë pjesë e njërit nga këto evente. Për këtë edicion kanë ngelur edhe pak vende, kështu që më kontaktoni. Ju përshëndes.